Futbollistët shqiptarë të Maqedonisë së Veriut nuk kënduan himnin Maqedonas gjatë ndeshjes Euro 2020, megjithatë për më shumë le të ndjekim Sarën nga Kupi. Përgjatë kampionatit Europian 2020, ku mbrëmjen e djeshme dje pra janë kanë luajtur Austria për ballë Maqedonisë së Veriut, është vënë re edhe diçka e pazakont, ku futbolistët shqiptarë të Maqedonisë së Veriut, pra të cilët janë pjesë e kësaj skuadre, nuk kanë kënduar himnin kombëtar Maqedonas për para fillimit të ndeshjes debutuese, dhe pavarësisht në fakt edhe rezultatit dëzhgënjues për Maqedoninë e Veriut, ku ka fituar edhe Austria me 3 gola për balë një golin nga Maqedonia e Veriut, ka ardhur edhe ky moment në fakt të zhgënjues, ku 4 futbolistë shqiptarë të cilët të luajnë titular për Maqedoninë e Veriut në këtë ndeshje, nuk kanë kënduar himnin kombëtar, për katësish bëhet fjalë për Arjan Ademin, Visar Musliun, Esgjan Alioksin dhe Eniz Bardin, por me gjitha të letë ndjekim një video të këtij momenti. Atëherë, ndërsa pam edhe këtë video, duhet të theksojmë se edhe dy lojtarë të tjerë të cilët kanë qënë në stol dhe kanë qënë shqiptarë, nuk kanë kënduar gjithashtu himnin, bëhet fjalë për Ferhan Hasanin dhe Egzon Beitullain, dhe nga në tjetër, pavarësisht të lojës mrekullueshme të cilët të këta futbolistë shqiptarë arritën të bëjnë, nuk kanë arritur dhe të fërmëzojnë shtetin në fshin drejt të fitores në debutim, dhe pra pasi asnjëri prej tyre nuk këndoi himnin Maqedonas.